Mirë e më rikëthyrë në studio, do të flasim për aspektin e siguris. Apo shkojmë drejt një lufte, pëse është gjithë kjo angazhim i NATO-s, kjo alarm që shprehet në shumë vënde, kemi parë në Britanitë Madhe, kemi parë në Gjermani, kemi parë në Belgjikë, së fund me ishte dhe Rumania, që ngriti alarmin se nëse Rusia do të fitoj në Ukrajinë, do të jetë Moldavia e radhës që do të sulmohet, por nuk përjashtohet edhe ndo një vënd antari NATO-s, që ka do të cilëte një përfshirë në luft të 31 një vëndeve antarit e NATO-s përfshirë dhe Suedin, e cila me sa duket shumë shpejt do të jetë antaria e saj. Për gjitha këto, do të flasim në vim, me mua në studio është Zoti Gjimal Gjungshi, është sekretar për qështit e siguris dhe koordinator Euroatlantik në partinë demokratike, kam batur dhe postin e i shefi të shtabit të uh, ushtrisë shqiptare, pra që e edhe shumë mirë këtë dimension, zot i gjungë shumë mirë se erdhe. Ju falim dhe erë, besu jetëa Esperalda. Uh, një alarmi madhë dhe tashmë kanë filluar ndoshta doshta dhe shenjat e para edhe të një farë frike të kënjerëzit nëse përshkojnë drejt një lufte, do të ketë një luftë në shkallë të gjërë, uh, sepse deri tani duket se kemi ndjerë të pasojat ekonomiket të agresionit rusë në Ukrajinë. Sigurisht që nësë të imi përbal një fakti dhe NATO e ja sot është alianca mëjë sigurt në botë. Por t'i i paraprirë këtyre njërë, këtyre zhvillime, këtyre skenarëve të mundëshëm të cilët mundë që të ndodhin, NATO ka vite e cila ka planizuar një sërvite që po zhvillot, ka filluar, javë që kaloj, është Servite Defender Set Fest 2024, është servite më e madhe në këto dekada, që po zhvillot, pas vitit 1998. Na të ka njësë këtë më këto në këtë aliancë në vitin 1929 me 12 shtete dhe sot kemi në 75 vitore një krimi saj, kemi 31 shtete antare të aliancës nato plus Suedinë e Sila, edhe ajo do, i gjithë, do i i të i bashkanjitë, do të jetë shteti të rëthë që do të bashkohet. Por që farë së finën? Datë të sinon që në përmjet të kësaj sërvitje, e cila që sërvitje që do të ka fillu nga mujë e narë, deri në mujë në qërëshorë, që do të sjasë, do të rëgojë do të, të tërgoj forësën ratë parë do gëmunitetin, do të tërgoj forësën, do të tërgoj vendosëmërin, vlera që ka për të mbrojtur njën i tjetrin, por sikurisht dhe rendin nërgomtar në përputhje me regullat që janë. është që të vitë me pesmarin e mbi 90.000 trupave që po shkëllohët, me pesmarin jo vetëm të mjetet dhe të kapacitetet forësove toksore, detare dhe erore, por dhe të dronëve, të pra dhe në fushën hapsinore, është të reparë ku do gjullu gjithë e vitje e një dimensioni ka të matë. Okay. Dhe këtu ajo do të ka si qëllim që të bëj redislokimin e minje hëshëm të turbat të forësave nga Amerika e Veriut, e që të ka fillu nga në baza e Norfolkut në Amerikë, drejt Atlantikut dhe për të ardhë në Europë. Për të brojt pra, sot NATO mbron rrëth një miljard, pra siguron jetën e një miljard banorve, qytetarve në Gjopë. Pra kjo është alianca me fuqishme. Në vetë këtyrve pribë, në vetë këtyre skenarve, të cilat ajo, pra janë në dy faza, është faza e parë në janar deri në mars, pas e faza e dytë fillon nga mesi i shkurtit deri në fund të majt, por në përmjet të tyre skenarve, ajo do të demonstrojë dhe do të regojë që është e aftë, i vetë për bodis lukim, të forësën e të mjetëve, për të regu kapacitet, për të regu forësën, por për i thon, të i thonë dhe punështarit të mundshëm, ku shdoj që dhe kjo, okay. sepse është një skenarit, banë kjo së vitës bazën e një skenarit, që një shtetë ka sulmuar një shtetë antarë të NATO-së. Okay. Dhe në këtë rast është aktivizur po. në një i aliansës atë në cikët. Vëtëm të shkëpuz, vëtëm pak qastë të Rikëthejemi në bisedën tonë me uh, zotin Gjungshi, sa i përket qështjeve të sigurisë tashmë, por të flasim edhe për qështjeve të tjera. Uh, NATO duke si kur uh, ishte përgjumur disi, për një kohë të gjatë, po fokusoj të këtështë të tjera, kujtojmë 2010-ën që në samitin e NATO-s për hertë parë mori pjesë edhe ishë presidenti, atë e shëmë rusë Medvedev, pra duket sikur nuk e parashikon të që mund të kishim sërisht konfliktet të nëzeta, po temë luftrat të nëzeta, si që po ndodhë mes Rusis dhe Ukrajinës, dhe tashmë duket se e gjithë kapaciteti dhe e gjithë vëmëndja është këtyr edhe njëherë të armatimi. Si ullishe NATO e, e ka pas e ka pasë për e ka dhe do të ketë në të qendër dëmendjes Rusin. Në dokumentisat strategjik të NATO-s, Rusia është, pa nështë se nuk përmenta, është e përsaktuar qartë dhe është një është i kundështarë dhe një përboj një kërstim për gjithë vendet antarë dhe për gjithë alianse. është e pa precedent ndërhyrja dhe pushtimi pa ndërhyrja e Rusis në Ukrahin, dhe për të parë në këto 75 vjetë, që përta në gjatë gjithë këtyrë të kade, u prish qëtësia dhe në Europë. U desh pikrisht që të ndodhë kjo, për të parë kongëtisht që edhe vendet antarët NATO-së, ku janë, në raport me vetën e vetë, por, dhe raport për të përbalu sulbin dhe për të ndimu Ukrahinë në raport me Rusin. Objektivi i, i NATO-s, pra ka qenë, vazhdimisht të gjitha shtetet antarët të NATO-s duhet që të shpenzonin 2% të GDP-s. të cilën shumë shtetet dhe shtetet mjaftë të fuqishme lider në Europë nuk e patën vën, pra nuk e patën zbatu këtë Shqicim kërkes. Shqipësim që ngriti dhe presidenti Shqicim ish presidenti Trump. Shqipësim që ngriti dhe ish presidenti Trump dhe pati dhe debate dhe konflikte mm -hmm. midis Gjermanis. presidenti dhe lidres mm -hmm. Gjermanis. Gjermanis. Sëpse ne dim sot që, që shtetë bashkuat Amerikës 70% të budgetit të natës e mbulen ata. Ato kanë kobandën e tyre në Europë, plus që jo dhe kondi supremi natës është generali Amerika. Amerikanë. Prande, ku jemi në raport me këto, se qëfar, qëfar du të bëjmë? Flasimi në ratë parë, në esi Shqipëri, pasaj mm -hmm. dhe vendet, mu mendoj që, se cili nga vendet antare dhe natës, dhe veçanisht ne, duhet që të shikëm dhe të jemi korekt për të, të plësu dhe për të realizu interesin e mbrojtës komptare. Pasaj, por tjene të gashëm edhe për të ndërvepru dhe për të vazhdu dhe për të koperu edhe be po vendet barët po e natës. Sepse ne uh, kemi parë vëndës si Britania e madhe, vëndës si Gjermania, që kanë edhe fuqi ushtarake, kanë edhe fuqi monetare. U si, si përmenda me emra, por Ska, e thashtë i po vendë kërësorë. Pa... Edhe Belgjika që kanë kërkuar mobilizim të të qytetarëve, trajnimin e tyre për këtë gjërë. Shohim Serbin që vazhdojnë të armatoset uh, gjdo dit demonstronë forcen e saj. Kemi edhe një shtetë vogël si Kosova që tashmë po kërkon të blej armatime nga shtetet të bashkuar dhe vëndet të tjera. Duket se të pakten në pamjet të par apo nga nga vizive, nga nga medietike, vetëm Shqipëria është sigurët. Jo, uh, pikrisht zhvillimi kësaj servitës, i servitës uh, Defender 2024, është pra ka si qëllim që e thashtë pak më urparë që të demonstrojë, që të regojë forësën, që të regojë unitetin e aliancës, që të regojë rastin konkretës, Rusis që stop, këtu është një alians, është një fuqi e cila është të gjeni të përvalojt që të surm të gjithë agresion në një moment të mundshëm. Në rase dhe mesajë nuk është vetëm thjeshtë për Rusinë, mesajë është shumë i qartë edhe për Serbinë, në raport pa, pra për kosovo. gjithë të raport për Kosovë. Oso me Kosovë. Ose me Bosnjë. Ose dhe me Bosnjë. Këshu pra të gjitha e gjithë kjo, mandi, e gjithë gjith kjo së që po zhullot, dhe gjithë të skenarë që po aplikohen, që po përsëriten, mm -hmm. në fund të fundit, pra kanë si qëllim që të të rëgën, pra të Rusisi, të rëgën rusis, të të rëgën serbis, rrasi konkret, që NATO është forsa kryesore dhe e cile nuk më poshtet në asim moment. E kuptoj këta, pa? por pak ditë më parë në një, një intervjys për mediat kroate, një generali NATO-s, tha se vëndet e Balkanit për endimor nuk duhet të presin vetëm qëfar do të bëjmë ne për ta por ato duhet të angazhojnë dhe duhet të jenë gatshme për të mbrojtur edhe veten. Pikërisht, e thash të pak më parë dhe po e ritheksoj që secili nga vendet e Ballkanit, radh par Shqipëria, duhet marrë masa për rritjen e kapaciteteve tona mbrojtëse kombëtare. Kjo është detyra kryesore që ne duhet dhe si realizohet kjo? Kjo realizohet nëpërmjet rritjes së buxhetit të, bugjetit mbrojtjes, që qeveria të kushtojë vëmendin Kryesorët, ne kemi deklaratën e në e lider kryesor të ushtrisë të Britanisë, të Gjermanisë, të Belgjikës, pa të shërbimeve inteligjente të cilat bëj thirrje për mobilizim. Është pikërisht ky kërcënim që ndodhi në Rusi, sepse dihet që inteligjenca është ajo që i paraprin Sigurisht. edhe vendimeve të, të politikës i që merren për të dhe kur shpreh politika do të thotë që rradh para zbulimeve të inteligjencës, shë janë shërbimet sekrete të cilat kanë marrë dhe kanë identifiku gjë gjë në teren, në shteti përkatës, gjitha burimit, gjitha shve strukturën, kritike, ku ndodhet, armatimin, qëllimi që ato kanë, pse po zhvillohen, pse po rriten, ku do të aplikojnë, dhe ku do të përdojnë këtë forës që në ta kërkojnë që ta fuqizojnë. Pra, është kjarë syja, që edhe kjo se vitë një përshvillohet, përshvillohet në këtë kuadrë, por të garantu dhe për të jo vetëm njëri tjetërin, brenda vendve atare të natës, por për të siguru dhe rendi dërgëmtar, kuptohet në bas të regullove. Nërsa përsa i përket armatosis së Serbis, është drejta e saj, që ajo të pëj ato, por e rëndësishme është që ne, mështë të qëndërëm indiferent, ne duhet që të vlerësëm të realizohem sakt dhe t'i paraprim me masa konkrete, cilë të masat. Masat e thash, është rritja e bugjetit në mbrojtës. Masa është rritja e kapacitetve, e të në gjithë ushtarake, e futjes në përdorim. Pra, e, e gjitha mjetëvi që sot koha dhe industria ushtarake i afron, për të realizu qëlimin për të mbrojt vetë dhe për të mbrojt Kosovën. Uh, Kosova Po blenë armatim, ka bërë një marveshje me Turqin, për mbrojtjen e saj, kemi pa një deklarat fort të sekretarit të sekretarit Britanik, David Cameron, në nisjet të këti viti në Kosovë, që do të mbrojnë atë, por pavarësirët garancive sërishët Kosova po armatoset. K sot, Shqipëria është vendëtari i NATO-s. Kemi Macedonin vendëtari të NATO-s, kemi Malizi, nga cilat Kosova është e rrethuar. Dhe sigurisht brenda Kosovës ne kemi forcat e KFOR-it që po veprojnë. Janë forcat amerikane që udhëheqin me forcat e vendeve të tjera të NATO-s. Dhe sigurisht që marrveshja që Kosova ka realizuar me Turqinë është një marrveshje ku adin e e forcimit të sigurisë kombëtare të Kosovës, të sigurisë të të popullit të saj Por të kunder përgjigjes ndaj fqinjit saj ndaj Serbis. Sepse në gjarë dhe fundit që ndodhe në shtator të regun që me të vërtetë kjo siguri është mjaft e brisht. Në raport me këto në si partitë demokratike, kemi bërë dhe një, në, kemi propuzu në parlament dhe një amendament ku kërkëm që nga shpenzimit operative që shqire shqiptare ka planifiku për vitin 2024 të shkurtohë dhe 50 milion dolar të vindë në dispozicion të qeverisë Kosovës për rritin kapacitetet e saj të mbrojtis. Por si shduket, kjo vetëm thjesht është registru, por ka mbi dy jafë që akoma nga ana e mazhërancës nuk është marrë në konsiderat dhe nuk po veprojtë. Nuk është ofas pak korekte dhe të drejtë as nuk ka për të tregu diçka që diçka që vlen për interesin e e shqiptarëve kudo që janë, veçanërisht në Kosovë dhe këtu është masë e domosdoshme që kjo të merret konsiderat, të futet në renditë dhe të procedohet me qëllim që, që dhe ata të veprojnë për të shfrytëzuar dhe për të vonë lëvizje këto parat cilat do t'jepë nga qeveria shqiptare. Mirë, po nuk është vetë mazhoranca, duke të se kjo nisëm nuk është se është mbështetur asë nga pjesa tjetër opozitës në parlament. Këto pytje, faktisht <laughs> e mire që da, sepse këtu në këtë studi vinë dhe përveç që banë deputetet parizomatike dhe deputet të tjerë që janë të opozitës dhe mund të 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 bërë një të pytje. Shume jam tjo dakord që kjo pytje le të shtrotet, O i dakord apo si i dakord. Kaq, është shumë e thjeshtë. Pastaj le të spari duhet të bëjmë dakord në parim. Pra se ka diçka më konkrete ose ka ndoshta një propozim dhe më të mirë. Partia Demokratike është e hapur, është e gatshme që të bashkëpunojë, që të bashkëveprojë dhe por të realizojë këtë që ajo e ka paraqitur në Kini parlament. Ne vetëm mund të futet dhe kjo në debatin politik mes opozitës, që natyrisht shfrytëzohet më pas edhe nga mazhoranca në drejtën e saj, sepse gjithdo parti të bënë? Jo, nuk e shikoj, kjo është ditë shka që ne e kemi, e konsiderojmë si shumë të rëndësishme, të qënësishme, për të vazhdu dhe për të aprovu, për të miratu, për të vazhdu për para. Pikri shkuadrën e gjithë saj që ne po bisetojmë, për të fuqizu sigurin. Me që që njëzit tanë, në vetë, por edhe popët i Kosovës, i Macedonisë, Malizi, gjithë rajonit të jetë sa më i sigurët. Qëfar përndodhë me grupimet në partinë demokratike, duke të ne përmëndëm këtë dimension, po është edhe reforma zjedhore, cila sërishtë kanë zjerë dhe njëherë në pa gjithë përplasjet plasjet brënda demokratve, por dhe opozitës në tërsi? Unë e shikoj që partijet demokratike është në pararojë të këtyre zhvillime politike gjatë kësaj periudhe, gjatë këti momenti në historit, në jetën politike të vendit. Partijë demokratike është shprejur qartë, është shprejur për Shqipëria të jetë një zonë zjedhore. Me, me lisat hapura, të realizohet votimi elektronikë. Partijë demokratike kërkon që të votojnë motrat dhe vlezrit tanë pra diaspora të cilët ndodhen jashtë territorit të Shqipëris, të cilët përbëj një numër të konsiderueshëm. Por gjithë lufta është të përqendruar të zjedhje bashkëretarit të reformës zjedhore. Mundë të dojë që ata kolegë deputet të opozitës, që janë brenda parlamentit, por që ju kjatë partizë demokratike, t'i pys, edhe ju mund të pysi, dhe të gjithë gazetarët, ku do që u e pëtë punësia dhe rasi, të pysin. Zotëri, në ratë parë, jeni për të ndryshu kodin zjedhor? Po, po jemi. Së dyti, jeni për lisat hapra? Jemi. Jemi për Shqipëria të ketë një zonë elektorali si që ka Kosovë, si që ka Holanda, Jemi. Jeni për votim elektronikë? sepse kemi thonë tani ka shprehur edhe kryetari i Partisë Demokratike dhe kolegët të tjerë në brenda Partisë Demokratike në takimet dhe në daljet publike që kanë bërë, cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e kësaj. Por pa marrë këtë përgjigje Kërko, djere dhe kalot e pra, bashkërëtarit. Po pra, po është... se ju akuzon ju po i shërbeni e djeramës, ma di gazmet bardi ka shkuar edhe më tej, duke ju thënë se po si dhe duke ju referuar atyre deputetve që që nduar parlamentën të me i themë deputetit bardi, që për para se të akuzoj, në rrath partë që vetën e ti, me deklaratët e ti që bonë, me presjoni që ka borë në televizion, pra të televizioni klanë. U shprej që do të nëzirë të diçka dhe bëjë informacion në basi njave. Ku është, zotë i ku e ka të informacion? Për ku e rrënë? Pse s'ka dalë në bëjë një dalje publike? Zotë i bare dhe mështo që jemi për bashkëpunim. Ndërko që po e gjithë beteja, gjithë fokusi, është përqendru në rëmuj, në zhurbën, për të aprish, për, për mësa bërë funksionale jetën parlamentare. Unë bi, unë jam një nga të deputetë të cilët uh, kemi të rëzu mandatet. është gabim historik, është gabim i shekullit, që është bërë një historin parlamentare të uh, në Shqipëri. Gjojë cilë nuk duhet përsëritet. Sigurisht jam që jam plëtsisht dhe akort me padrëtësi që i bëhen opozitës, me mungesën, me, me mos dëshirën për të dhënë zë, zërin që i takon, brendën parlament dhe kudo, por jo me përmbysin e karikeve, jo me flaka dan, aty brendën parlament. Do ishe shumë më mirë që a i i shtetit, që u miratu për 4 apo 6 minuta sa vajti aty, të kështë gjatë një ditë, dy të të si që është por dhe herë të tjera. Përse kemi qëndru në të pa gjumë, kemi disutu dhe Shqiptar ka guptu se ku shkën të para. Sot për sot ne nuk dim absolutisht asë Ashtu si që edhe ligjit dhe fundi që u mirat në parlament, ku 30 milion euro u hoqë nga bugjeti i shtetit, ju dhanë për të kompesu arë kontrolin, për të përpaguar peketin. Vetëm për faj dhe për kërenesi të qeverisë, të pushtetit, që dretohet dhe u dhijit nga rama. Vedëm se ka një gjë, dhe më të ndë një pjytit fundit për të ambilu se në fund, vedëm një vit larg, me një dy muaj më shumë, janë zgjedhjet. Sërrisht duket një opozit e përqar, një parti demokratike, për e më saktësisht, ka një pëdë zyrtare dhe një grupim që thot jam pëdëja e vërtet, ka një grup parlamentar që është i qarë në 2, 3, 4 pjesë nuk kuptohet, si do të ta merë një besimin e shqiptarve, si do të shkoni të shqiptarët? Partijet e politikë është në kuadrë të riorganizimit, pra të formësimit të plot të saj, e cile ka fillu me zjedin e kryetarit në 29 korik, me, me zjedin e kshilë komtar të kryesisë, tani një popunohet në gjithë bazën dhe imi drejt përfundimit të zgjedhjes në bazë të vendimi që ka marrë kërësje pari të kërëtarve të degve në gjithë teritorin e vendit. O Shqipun, gëgjaj madhe, është në nërrit kësaj popunohem që të afirmojmë dhe të vinë në drejtim njëzit me reputacion, me integritet, të pa përfoljurë, të aftë dhe të besushëm, jo vetëm për forësën, jo vetëm për demokratët, por dhe për shtresën në ngri dhe më gjerë. Pra ne, brenda mujtë, brenda mujtë mars, do të kemi do të, do të kemi drejtusit politik të qarqeve, do të kemi kandidatët për debutet për vitin e arshëm, dhe kjo është një sfit që në pret të gjithë ne. Pra, partitë demokratike i kanë desë botorët, është në balë të gjithë e gjithë kryesia, të gjithë deputet të partijës demokratike, janë në aksion, janë në veprin, janë në teren, kogëtisht me qytetarin. Ne, si partijës demokratike, kemi përgatitur dhe programin e saj, ishë një program ku qoftë të përndekurit, qoftë pronarët, qoftë intelektualit, bësust, doktort, rinia, buqit, blektort, të gjithë pensionistët do të gjenë vetën e tyre në të program. Ky program, i sili tani, o ka përfundu, me përfundimin dhe me konstituimin e gjithë faktorëve, të gjithë trupës që të ta drejtoj këtë parti, do të dilët në teren dhe do të bëhet prezent, do të dregohet dhe qytetarët dhe jenë ata që do të shikojnë dhe prekin nga aforë, dhe do të vendosin se për këtë do të votojnë. Dhe besoj që kjo është gjërë mëjë mirë që ne që ne, si partit diplomatike, po bëjmë në këto momente. Felindroj shumë. Felindroj të ju.